Shefi zgjedhori karakterizuar tashmë me disa kriza, ka rrëshqitur tutje në pasiguri pas diagnostikimit të presidentit Donald Trump me sëmundjen COVID-19. Si do të ndikoj kjo fushatën për zgjedhjet e 3 nëntorit në SHPA? Përshëndetje të ndëruar shikues, takohemi në edicionin e ri të Ekspozes, magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Atila. Vetëm disa javë përpara zgjedhjeve presidenciale në SHPA, presidenti Donald Trump ka kaluar disa ditë në spital ku është trajtuar për sëmundjen COVID-19. Trump është kthyer tashmë në shtëpinë e bardhë dhe është zotuar se do ta vazhdojë fushatën për zgjedhje më 3 nëntor. Do të kthehem shpejt në fushat, ka shkruar presidenti në Twitter më 6 tetor. Në një tjetër postim në po të njëjtën ditë, ka thënë se mezi pret debatin e 15 tetorit në Miami. Do të jetë shkëlqyeshëm, ka thënë ai. Trump ka njoftuar për diagnozën e tij me COVID-19 më 2 tetor. Sipas udhëzimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, pacientët me simptoma të koronavirusit mund të dalin nga izolimi 10 ditë pas shfaqjes së simptomave, plus së paku 3 ditë shtesë pa simptoma. Pacientët asimptomatik lirohen 10 ditë pas testit pozitiv për COVID. Trump, sipas mjekut të tij Sean Conley, ka pasur simptoma. Ka pasur pak koll, temperaturë, më shumë se gjithçka është ndjerë i lodhur. Pak para se të lirohin nga spitali, Dr. Conley ka devijuar pyetjes së gazetarëve nëse presidenti vazhdon të jetë infektues, por ka pranuar se ai nuk është krejtësisht jashtë rrezikut. Edhe pse mund të mos jetë krejtësisht jashtë rrezikut, ekipi dhe unë pajtohemi se të gjitha vlerësimet tona e për më tepër statusi i tij klinik e mbështesin kthimin e sigurt të presidentit në shtëpi, ku do të ketë 24 orë kujdes mjekësor të klasit botëror. Trump është kthyer në shtëpinë e bardhë pas rreth 72 orëve të qëndrimit në spital. Me të arritur jashtë rezidencës së tij e ka hequr maskën dhe pastaj ka ndarë këtë video mesazh optimist. Një gjë është e sigurt, mos e lini të dominojë mbi ju. Mos ju friksoni, ju do ta mundni. Kemi pajisjet më të mira mjekësore, kemi ilaçet më të mira, ju do ta mundni atë. Unë shkova në spital, nuk u ndjeva aq mirë, dhe dy ditë më parë mund të isha larguar. Dy ditë më parë u ndjeva shkëlqyeshëm, më mirë se që jam ndjerë tash një kohë të gjatë. Dhe shumë pacient me simptoma të lehta të COVID-19, sëmundja mund të zgjasë 2 javë. Ata me simptoma më të rënda mund të jenë të sëmurë edhe më gjatë, ndërsa disa raste përkeqësohen në javën e dytë pas përmirësimit fillestar. Megan Raney, mjeke emergjencave dhe hulumtuese e shëndetit publik në Universitetin Brown në SHPA, flet për situatën në të cilën mund të jetë presidenti Trump. Se ndjehet mirë nuk do të thotë për mua se është vërtet mirë. Këtë e them për dy arsye. E para, COVID-i është një sëmundje e çuditshme. Kushdo që kujdeset për pacient pozitiv me COVID mund t'ju tregoj për një gjë që quhet hipoksi e lumtur, ku pacientët mund të jenë vërtet të sëmurë dhe të ndihen mirë. Gjëja e dytë është se ai po trajtohet me dexametazon dhe secili që ka marrë steroide mund t'ju thotë se shkaktojnë mani, shkaktojnë psikozë. Trump ka dalë pozitiv me koronavirus vetëm 32 ditë para zgjedhjeve presidenciale të nëntorit, në të cilat do të garoj me kandidatin demokrat të Joe Biden. Implikimet e diagnozës së tij tashmë janë të dukshme. Fushata, e cila ka përfshirë vizitat e presidentit javën e kaluar në Minnesota, Pennsylvania, Virginia, Georgia, Floridë dhe Karolinë të Veriut, është vënë në pritje. Se si do të vazhdojnë aktivitetet tani është e paqartë. Sa kohë do të qëndroj presidenti në izolim ose i duhet të qëndroj është po ashtu e paqartë. Për më tepër edhe disa pjesëtar të stafit të shtëpisë së bardhë përfshirë ndihmës dhe këshilltar të presidentit kanë dalë pozitiv me koronavirus. Thomas Kolvanja, analist nga Instituti Aspen me seli këtu në Prag, thotë në një intervistë për Ekspozen se situata krijuar është problemi madh për fushatën zgjedhore të Trumpit dhe se ajo do ta ndihmojë sfiduesin e tij, Joe Biden. Sigurisht që nuk do të ketë tubime dhe ky është një problem i madh për Donald Trumpin sepse ai është prapa jo vetëm në sondazhet kombëtare, por edhe në shtetet e lëkundura, apo në ato ku dy partitë kryesore kanë nivele të ngjashme të mbështetjes. Ai është prapa edhe në disa shtete republikane. Për çudi, fushata e tij ka mbetur edhe pa para. Ka shpenzuar shumë gjatë verës. Joe Biden tani gëzon avantazhin me para, gjë që është e rëndësishme për reklamat
televizive dhe në mediat sociale. Pra, Trump nuk do të jetë në gjendje të bëjë fushatë drejt për drejt në tubime, plus nuk ka para për reklama. Ai mbase do të mbajë tubime virtuale. Nëse është i shëndetshëm mjaftueshëm, ai mund t'ju drejtohet mbështetësve nga shtëpia e bardhë nga distanca. Për këtë gjë, Trump e ka tallur Bidenin me muaj të tërë, por tani edhe ai do duhet të modifikojë fushatën në këtë mënyrë. Analisti Kolvanja thotë se debati i ardhshëm Trump-Biden, i planifikuar për 15 tetor, është nën pikpyetje të madhe për shkak të gjendjes shëndetësore të presidentit. Nësa i shërohet, dy kandidatët mund të përballen në fund të tetorit, supozon Kolvanja. Trump dhe Biden kanë zhvilluar debatin e parë presidencial më 29 shtator. Debati është përshkuar me grindje, akuza dhe fyrje dhe është cilësuar si ngjarje kaotike nga Komisioni për debatet presidenciale. Zakonisht mbahen 3 debate për para zgjedhjeve dhe temat që diskutohen në to janë shpesh çështjet më kontroverse të kohës. Debatet nuk janë të mandatuara me kushtetutën e Shteteve të Bashkuara, por konsiderohen tashmë pjesë pandashme procesit zgjedhor. I pari në SBA zhvilluar në vitin 1960. Kolvanja shpjegon për ekspozen rëndësinë që kanë debatet, por edhe tubimet e fushatave. Debatet presidenciale janë shumë të rëndësishme. Ta marrim shembull debatin e fundit midis Trumpit dhe Bidenit. Shikueshmëria e atij ka qenë më e vogël krahasuar me debatin e parë në vitin 2016 midis Trumpit dhe kandidatës së atëhershme për presidente Hillary Clinton. Ky debat është ndjekur nga 80 milion njerëz. Debati Trump-Biden është ndjekur nga rreth 73 milion. Edhe pse nuk ka qenë më i shikuari në histori, ai është ndjekur nga miliona në SBA dhe shumë të tjerë në botë. Debatet janë shans për t'u prezantuar përpara njerëzve që nuk e përcjellin politikën çdo ditë. Shumë njerëz nuk lexojnë gazeta çdo ditë, nuk lexojnë analiza, nuk shikojnë intervista, por i ndjekin debatet presidenciale. Andaj ato u ofrojnë një shans kandidatëve për të forcuar bazat e tyre, por edhe për të ndryshuar së paku diçka në trajektorën e fushatës. Tubimet ndërkaq janë të rëndësishme për t'i aktivizuar, për t'u dhënë energji njerëzve që të dalin të votojnë. Nëse kandidatet arrin të thonë diçka vërtet interesante, ata do të mbulohen nga mediat në kombëtare dhe do të ekspozohen më gjerë. Por tubimet nuk tërheqin vëmendje të madhe sikurse debatet. Se si ndikojnë debatet dhe tubimet në rezultatin e zgjedhjeve në SBA, Kolvanja shpjegon. Ekziston një mit në Shtetet e Bashkuara se debatet presidenciale vendosin se kush do të zgjidhet. Nuk mendoj se kemi prova për këtë. Edhe debati i parë i famshëm midis John Kennedy dhe Richard Nixonit më 1960, i cili ka qenë shumë i rëndësishëm, nuk mund themi se ka qenë vendimtar për zgjedhjen e Kennedy-t. Nuk mund themi as për debatin e vitit 1980 midis Ronald Reaganit dhe Jimmy Carterit se ka qenë vendimtar për zgjedhjet, edhe pse ai ka qenë shumë pranë ndikimit, sepse deri atëherë shumë njerëz kishin frikë nga Ronald Reagan. Fushata e Carterit ka bërë përpjekje ta paraqesë Reaganin si një antikomunist të rrezikshëm që dëshiron të filloj luftën e tretë botërore. Gjatë atij debati, shumë njerëz, sidomos ata që nuk shohin politike çdo ditë, e kanë kuptuar se kjo ka qenë ekzagjeruar. Tani, shumë njerëz, shumë vëzhgues do të argumentonin se ai debat ka qenë një faktor vendimtar. Por në anën tjetër, debatet mund të nxjerrin tema të reja, mund të ndryshojnë drejtimin e retorikës dhe kështu të përgatisin terrenin për një ndryshim serioz. Pavarësisht përhapjes së koronavirusit në shtëpinë e bardhë, nuk ka asnjë bisedë serioze për ndryshimin e datës së zgjedhjeve. Një ndryshim i tillë madje do të duhej të bëhej me një akt të posaçëm të miratuar nga Kongresi, dhe në disa shtete votimet e hershme tashmë kanë nisur. Joe Biden ka qenë përpara presidentit Trump në shumicën e sondazheve kombëtare qysh në fillim të vitit. Analistët megjithatë thonë se ka rreziqe edhe për demokratët dhe se është herët të flitet për ndonjë rezultat të mundshëm. Do të jenë afërsisht 25 deri në 30% e mbështetësve të Trumpit që do ta mbështesin atë me çdo kusht që vërtet e pëlqejnë atë dhe politikën e tij dhe do ta mbështesin në çdo rrethan. Por janë ndoshta edhe 15% e mbështetësve që përkrahin atë sepse nuk i pëlqejnë demokratët ose kanë frikë nga ta. Pra ata nuk e pëlqejnë Trumpin personalisht, e dinë se nuk është një politikan i besueshëm, por e mbështesin sepse nuk duan të mbështesin palën tjetër. Zgjedhjet në SBA zhvillohen në kohën kur numri i viktimave nga koronavirusi në këtë vend ka kaluar 212.000.
kur papunësia është rritur si pasojë e pandemisë dhe kur gjithandaj protestohet kundër racizmit institucional dhe brutalitetit policor. Mjeku i Trumpit ka thënë se terapia e tij ka përfunduar të njëjtën. Presidenti të njëjtën e ka refuzuar vendimin e komisionit për debate presidenciale që debati dytë Trump-Biden të mbahet virtualisht. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes, ju vazhdoni të na përcilni në faqen tonë në internet evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Faleminderit që na ndoqët, bashkë takohemi të premtën e ardhshme.